E të dashur televizikues, në mesin e shumë artistëve të cilët sot do t'i prezantojmë me kënaqësi në Diaspora Fest, kemi një këngëtar të re shumë të talentuar, e cila është lindur në Lozanë të Zvicrës, por që e flet shumë bukur gjuhën shqipe, jo vetëm që e flet, por edhe këndon shumë bukur këngën shqipe, është Elsa. Elsa Fazlia. Përshëndetje. Faleminderit gjithashtu, si jeni? Elsa, si po ndihesh sonte në Diaspora Fest? Shumë bukur, faleminderit shumë për ftesën. Është një eveniment shumë i bukur, sepse edhe po mbahet në diasporë, kështu që shpresoj që të gjithë këngëtarët që janë prezent do të përfaqësojnë mirë diasporën. Në një farë mënyre, ju kemi shndruar në ikonat të Diaspora Fest, sepse promoja juaj është transmituar vazhdimisht në televizionin TVR, duke promovuar Diaspora Fest si një këngëtare nga Lozana. Dhe jo vetëm kaq, por edhe në rrjetet sociale. Pas transmetimit të këtij klipi, të kësaj promo, çfarë reagimi ke patur nga fansat tuaj? Po më kam pyetur disa, do marrësh pjesë, si do për kur do të transmetohet, kur do të mund ta shohim spektaklin? Disa pyetje po. Shumë bukur. Dhe jam në fund erdhë deri te spektakli Diaspora Fest. Në fakt nuk është dalja juaj e parë në këto spektakle. Ju kemi parë në show të ndryshme televizive në Kosovë që ju kanë ftuar. Por ndjesia këtu në Zvicër dallon nga spektaklet e tjera? Po, e vërtet që çfarë ka të veçantë Diaspora Fest? Emocionet janë pak më ndryshe sepse e vërtet që un kam lindur në Zvicër. Edhe më duket vetë se sikur po përfaqësoj Zvicrën. Kështu që nuk e di, një emocion pak më ndryshe se në Kosovë në emisione të tjera. Hajde një duratë pitje për Elsën. Dhe kush ju shtyri drejt muzikës? Unë kam patur rastin të bisedoj me menaxherën tuaj. Një nënë mrekullueshme është nëna Elsa, e cila ka komunikuar në telefon me neve në studio dhe na ka prezantuar Elsan. Përveç nënës, ju përkra familja në këtë rrugtim i cili natyrisht që nuk është i lehtë? Po. Kam shumë përkraje të madhe dhe i falenderoj shumë prindërit e mi edhe vëllezrit, gjithmonë kanë qenë brapa meje, kam marrë pjesë në koncerte, spektakle. Gjithmonë kanë qenë prezent dhe gjithmonë më përkrajnë që të vazhdoj dhe mos e ndalej muziken. Do na tregosh pak atë momentin tuaj të parë para daljes së publikut. Si e përjetove, duart dërkitjet Elsa si këngëtare, sepse kemi informacion që ju keni qenë aktive që nga mosha e vogël, duke qenë pjesë e shoqërive të ndryshme kulturore artistike, apo jo? Prandaj edhe nuk kam shumë kujtime nga ai momenti i caktuar, po e di që kam shumë incizime dhe nga një herë, kur na merë mali, shikojmë, po kur e sho vetën ashtu, unë kam fillu 4 vjeqare, edhe besoj që nuk e di, ndo shta në atë moment nuk e kom dhja presionin ose. Ke patur ndo një idol të ndin, për shambo që të bësh si ajo në muzikë? Ka ke patur udhëro fyese? Kam këndu këngë të ndryshme nga këngëtarët atëherë që kanë qenë ma, gjithashtu dhe zhani ka qenë ma ndryshe ma, shoqërit kanë qenë kulturore, folklorike, kështu që i kam këndu këngë të shkurtës, shyretës, ato që kanë qenë atëherë. Dhe tani jenë në një stil tjetër të muzikës, në një stil më modern, më të kohës. Pop folk, ashtu pak, me motive folk, po mbetët shtu me ritme rinore. Dhe pse ke bërë këtë zgjedhje duke marrë parasysh faktin se një këngëtare me fyt? Dhe më thonë ke za. Dhe pse ke je përcaktuar në këtë zgjedhje? Elsa inteligente, të ketë një rënkëm nga këta pensionistët dhe këmbën tjetër nga rinia? Po, është edhe ajo në pyqe që të përfaqësosh më shumë njerëz, të këtë publik më të gjarë. Ja ke arritur, sepse të pëlqenë gjitha grupë moshat. Ti jesh e bindur për këta. Dhe sonte në Diaspora Fest. Pa. Cila është kënga me cilën do të prezentohesh? Do të prezentohem me këngën Tjetër Nuk Ka. Tjetër Nuk Ka? Pa. Një këngë... Ekziston vetëm një. Ritmike, Tjetër Nuk Ka. Ok, në regu. Do nga të regosh kush është aji që nuk ka tjetër si aji. Do të flasë, po,
do e marr parasysh do e bëj muzikën. Tjetër nuk ka. No, do të bëj muzikën. Tjetër nuk ka si muzika. A vetëm si muzika. Dashuria, muzika është. Domethënë nga dashuria nuk do të na shfaqë sonte diçka nga diaspora fest. Ke kërkesa shumë besoj, a? Jo. Jo, na shumë, jo. Mirë shumë. Po besoj edhe pas daljes nga diaspora fest është një rast për të qenë prezent tek mira fansat të tjerë që do të pëlqejnë këngën tënde. Por cili është mesazhi në fakt për vitin e ri, për shqiptarët, për fansat tuaj, për ata që të duan ty dhe këngën tënde? Së pari, përshëndes të gjithë shqiptarët kudo që janë, jo vetëm në diasporë, sepse sonte është diaspora, po gjithashtu që edhe Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, kudo që janë, ju uroj vitin e ri 2016, të kenë suksese, shëndet, gjitha gjana shumë të mira, të avancojnë në projektet e tyre, të kenë sukses në çdo gjë. Faleminderit Elsa. Faleminderit. Faleminderit.